Sekretari organizativ i BDI-s Blerim Bexheti është kundër inkuadrimit të Aleancës për Shqiptarët në qeveri, sipas tij nuk është e shëndosh që mos të ketë opozitë të mirëfillt. Mendoj që jo. Jo mendoj, po i bindur jam që jo. Për sa ju? Ne i kemi fituar zgjedhjet. Për demokracinë është e shëndosh të ketë opozita. Sfidat që janë para nesh, eurointegruese, opozita, besoj që edhe janë prononcuar, po, janë prononcuar që do t'i votojnë. Ishin pjesë me këtë garnitur qeveritare në mandatin e kaluar LSDM BDI, ishin në zgjedhjet lokale me VMRO-n dhe ata duhet ta trasojnë rrugën e vet politike se si të fuqizojnë vet dhe jo duke i bërë në pjesë pushtetit që nuk është e mirë as për ata, as për ne. E për punët e paralizuara nga ana e ekzekutivit, Bexheti mbrëm në Klik Plus tha se përgjegjësit kanë emër dhe mbiemër. Për përgjegjësi, çdo kush ka emër dhe mbiemër dhe mendoj se për mos realizimin e disa punëve, apo realizimin e disa punëve ka përgjegjësi dhe në aspekt meritokracisë ka edhe shpërblim për punën e bërë. Për përgjegjësi kanë 6 emrat që janë aty, Pekali Ahmeti, nuk është as zëvendëskryeminist, as ministër. Përgjegjës kryesor në këtë aspekt e sheni zëvendëskryeministrin e parë zotëri Artan Grubin. Po natyrisht kam të natyrisht. Pse natyrisht? Pa e kur... Zëvendëskryeministri në vazhdimësi koordinon me ministrat. Përveç dështimeve, Bexheti shtoi se ka edhe punë të mira që janë bërë, e si shembull e përmendi projektin për Universitetin në Natërres.